Po ha pak, por pesha jote nuk po lëviz, nuk është faji jot. Shumica e personave që më kontaktojnë çdo ditë kanë provuar dieta të rënda, janë lodhur dhe në fund kanë hequr dorë. Por problemi nuk qëndronte te vetë disiplina e tyre, por qëndronte sepse trupi kishte nevojë të provonte diçka tjetër. Fryrja që nuk të lë rehat, masa dhjamore që nuk lëviz edhe pse ti po mundohesh, apo uria nervore që po të sulmon çdo pasdite, këto janë sinjale të qarta që trupi jot po të flet dhe çdo sinjal ka zgjidhjen e vet. Kam punuar me plot mbi 1000 shqiptar, ku gjithsecili ka pasur rastin e vet, që do të thotë gjithsecili ka pasur një plan të personalizuar. Pra, jo dieta të përgjithshme, por zgjidhja e duhur për trupin tënd. Kombinimi i suplementeve bimore italiane me planin e duhur ushqimor që i nevojitet organizmit tënd. Prandaj, nëse je interesuar ta provosh, komento këtu "plan" dhe unë po ta dërgoj në privat planin tënd personal.